Asla unë nuk mund ta bëj këtë. Unë nuk mund të ri lart e ndërkohë që të dua. Më vjen shumë keq, Ozan. Por kështu duhet të jetë. Jo, nuk duhet. Nuk mund që të studioj në të njëjtën klasë me ty, të jes në të njëjtat rrugë. Dhe të silem sikur mes nesh s'ka ndodhur asnjë gjë. Kjo është gjë e dur, Ozan. Pranoje më në fund edhe ti. Ne nuk mund të jemi bashkë. Ti më duket se po më kërkon të silem si gënjeshtar. Sikur zemra ime të mos rrihte më për ty. Sikur mes nesh të mos kishte ndodhur asgjë. Po kjo është absurde. Për mua ka vetëm një rrugë, Ozan. Ta përfundoj shkollën me sukses. Nuk mund të jetoj duke menduar vetëm për veten. Duhet të mendoj edhe për familjen time. Për nënën time, dajen tim, e Lylën. Të premtoj që tani e tutje as ti dhe as njerëzit e tu të dashur nuk do të lëndohen. Por mos na e bëj këtë Asla. Më beso mua, Ozan, edhe mua më dhem po aq sa ty. Ndoshta do ta mbaj peng këtë moment gjithë jetën time. Do them sikur ta kisha dëgjuar zemrën dhe jo mendjen. Por kjo do të thotë rritesh. E pa kuptimt, e trishtueshme, e dhemshme. Asla, të lutem mos na e bëj këtë. Të lutem. Asla, unë nuk mund ta bëj këtë. Nuk mund të ri lart e ndërkohë që të dua. Nuk mund të silem sikur nuk ndjej asgjë brenda vetes. Kjo është gjë e dur, Ozan. Pranoj edhe ti më në fund. Ne nuk mund të jemi bashkë. Për gjithë shka fajnë e këti vetë. Gjithë shka për fajnë tëndë. Ti vetë shka trove gjithë shka. E vetë mja gjë e bukur që të doli për para ishte Asla. Dhe ti prape humbe. Asla, të kam sjell disa gjëra bie ime. A mund të hyj? E Anan. Isha thelluar në mesime. Ti pse u mundove kështu? Eja këtu shpirtim, eja zemra ime. Shpirti im po dhem shumë, nën. Do të mësohesh, zemra ime, mos u shqetëso. Unë dua që të mos më dhem. Dua të më kaloj. Dua të jem e lumtur. A shumë është kjo?
Kjo është plagë zemre, bie ime. Nuk shërohet kur. Ndoshta dhimbja zbutet, por nuk shërohet. Më vjen keq. Nga njëherë do duket sikur ka kaluar, por pastaj do ta ndjesh përsëri dhimbjen. Thellë si një prerje thike, do ta ndjesh këtu. Thellë në zemër do e ndjesh, do ta ndjesh këtu. Pastaj qetësohet ngadalë. Rrjedh bashk me lotët e tu, por nuk shërohet kur. Nën, unë nuk duhet të jetoj përgjithmonë me këtë dhimbje në shpirt. Do të jetosh, Aslı. Patjetër e ke. Përse po sillesh kështu? Si po sillem, bie ime? Më parë, kur më dhimbte diçka, më ngushëlloje. Thoje se do të kalonte. Tani po bën krejt e kundërtën. Sepse tani nuk je më fëmijë, bie ime. U rrite. Nuk të dhëm më gishti, por zemra. Nëse je me fati nuk do të të nxjerrë më përpara njeriu që të lëndoj zemrën. Por nëse ta nxjerrë përsëri përpara, do ta hap përsëri atë plagë. Dhe përsëri. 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 Tani duhet vetëm të mësohesh me këtë. Tashmë, edhe dashuria, edhe dhimbja janë pjesë e jetës tënde. Mëso të jetosh me to, bie ime. Më vjen keq shpirti im.